Kiara Tito mbytet nga gratë në Shkodër në një fasoneri. Ato e rrethojnë, e përqafojnë dhe urojnë që është nusja e Luizit, madje i japin dhe porosi se si duhet kujdeset për burrin e vet. Sigurisht që kjo video është bërë mjaft virale në rrjetet sociale, ku dhe vet Kiara ka qenë protagoniste, por dhe ka shpërndarë disa nga momentet më të bukura të këtij takimi të saj në një fasoneri dhe duke qenë pranë disa vajzave dhe grave, të cilat kam vazhduar me bërë foto dhe video me të.